Kryetaria e sapo zgjedhur e Bashkisë së Bulqizës Festime Mjeshtri duket se ka festuar me mjeshtëri të vërtet fitoren e postit më të lartë të qytetit. Ajo është e parë pranë një dashi dhe meshkujve të zhveshur. Mësohet se bëhet fjalë për një lloj aktiviteti sportiv me pjesëmarrës nga zonat e Trebishtit, Ostrenit dhe Steblevës. Mbetet ende e paqartë se përse fituesit qëndronin të zhveshur para kryetares së bashkisë.